Stuart. Qoftë nga Shkëlzeni, qoftë nga Mehmeti, dy miq të dashur, se pse duhet lexuar libri im dhe që është një libër që duhet lexuar. Ndërkohë që unë kam dëshirë t'ju them pse duhet të shikoni një film që e kam parë unë sot, këtu në Prishtinë, film befasues si një regjizori shumë trup vogël, që kur doli për në skenë më dukë si kur ishte ndo një punëtor që bënde shkollën dhe merte në një honorar aty në kinema, që po regulon dhe skenën për nëzirë regjizorin. Dhe filmi ti më kalon një mbres shumë fort, por ka dhe një lidhje me, jo me librin, por me qka diskutohet mbi librin. Diskutohet mbi librin problemit vërtetës. Dhe sigurisht që e vërteta ha gjithmonë diskutim, sepse ajo s'mund të jetë kurrë absolute, por është e vërteta e gjithë së cilit. Në film janë disa personazhe që ripërshkojnë së bashku një rrugë që e kanë përshkuar dikur. Dhe në një moment të rrugës, njëri nga personazhet kujtohet për diçka që ka ndodhur në atë rrugë. Ndërkohë që personazhet e tjera që janë bashkë me të e pyesin çfarë ke. Ndërkohë që kur shohim filmin në vazhdim, kuptojmë që ka ndodhur diçka që ka ndryshuar thelpsisht jo vetëm jetën e tij, por dhe jetën e gjithë atyre që ishin në atë makinë. E megjithatë është ky që kujtohet dhe jo të tjerët. Me këtë dua të them që libri është një rrëfim që si çdo rrëfim nuk pretendon të jetë historia e gjithë pranuar dhe e vërteta e gjithë së kujt. Është vetëm historia ime dhe e vërteta ime. Dhe jam i bindur që secili nga personazhet e librit po ta shkruan të njëjtën histori, do shkruan të një histori tjetër dhe do rrëfen të një vërtet tjetër. E ajo që unë besoj ne gjithë bashku, si shqiptar në Shqipëri dhe në Kosovë, kemi nevojë është jo të ndërtojmë të vërtetat e tjerëve, po të rrëfejmë të vërtetat tona. Ne, për fat keq, trashgojmë nga e shkura një mendësi që është mendësia e ndërtimit të vërtetave të tjerëve për llogari të kundërshtisë ndaj të tjerëve. Dhe mendësia e fshehjes vërtetave tona për një mijë njerëzve. Unë jam shumë i lumtur që jeni këtu, jam shumë i prekur nga fjalët e Shkëlzenit dhe të Mehmetit, dhe qoftë dhe për këto fjalë, libri ja ka vlejtur që të shkruat. Por çka unë ju kërkoj, ju dhe të gjithve, është që në rast se ju ngjallet një interes për librin nga komentet, merrni të vërtetën e tij direkt nga libri dhe mos e krijoni opinionin nga komentet. Qofshin nga komentet që thonë se libri është shumë i mirë, qofshin nga komentet që thonë se libri është shumë i keq. Libri është thjesht një e vërtet që unë kam dëshiruar të rrëfej në radhë parë si një borx. Si një borx ndaj të gjithë atyre njerëzve që nga afër ose nga larg bën shumë ose pak për mua, po dhe si një borx ndaj vetes sime, për arsye që pak a shumë u prekën edhe nga Shkëlzeni dhe nga Mehmeti. Dhe duke ju falenderuar për praninë tuaj, duke ju falenderuar për dëshirën që keni për ta lexuar librin, dhe duke u lutur që askush nga ju të mos mërzitet në fund leximit, unë ju jam shumë mirënjohës dhe
shpresoj shumë që libri nuk do tjetë një kohë e humbur për asnjërin për jush, dhe që gjyshja ime do tjetë krenare për mua që nuk mërzita asnjërin nga ju. Faleminderit.